Ambasadori Katarit Albin Hamid Almari ka zhvilluar një vizitë në Shkodër. Ajo prit nga kryetaria Bashkisë së Shkodrës, Voltana Ademi, e cila ka falendëruar ambasadorin dhe përmes tij shtetin e Katarit për kontributin e gjithanshëm që ka dhënë në sfera të ndryshme. Ajo që duhet theksuar është se në këtë takim është nënshkruar një marrëveshje për ndërtimin e 35 pusëve në territorin e Bashkisë së Shkodrës, një hap i parë për përmirësimin e furnizimit me ujë në disa zona. Sot un kam pas kënaqësinë me prit ambasadorin në një vizitë kortezie, por mi të gjitha në një vizitë e cila do të vijojë me një bashkëpunim më të rëndësishëm edhe më të madh në fushën e ndihmës për njerëzit më në nevojë. Un gjatë takimit pata mundësinë me falënderu ambasadorin për ndihmën që populli i Katarit, shteti i Katarit i ka dhënë Shqipërisë, por veçanërisht Shkodrës. Në ndërtimin e veprave të kultit, në ndërtimin e qendrave shëndetësore, në shtëpitë për njerëzit më të varfër, në ndihmën humanitare, mjekësore, gjatë emergjencave, por jo vetëm, e sidomos edhe në atë që është veprimet më të fundit për shërbime më shumë për njerëzit në nevojë. Sot kena firmos një marrëveshje të rëndësishme që lidhet me vijimin e një projekti në vijim për hapjen e puseve në qendrat tona të banimit, aty ku vërtet ka nevojë dhe ku mungon ujë i pishëm. Bëhet fjalë për rreth 35 të tilla që ne do të ndërtojmë në çdo njësi administrative, proces që ka nisur e që shpresoj që të ndihmoj shumë në një zgjidhje të një problemi shumë të madh që kanë këto lagje, këto familje, këto fshatra në bashkinë e Shkodrës. Diskutuam njësër çështjesh ku mund të kemi një bashkëpunim për disa projekte, të cilat do të vijnë në shërbim të popullit të qytetit Shkodrës. Së shpejti do të kemi një koordinim në vijim për këto projekte dhe të shohim hapësirat e realizimit të tyre. Vizita jonë sot në Shkodër është e lidhur me donacionet që ka dhënë populli i Katarit për të hapur 35 puse. Sigurisht kjo është një punë humanitare. Sigurisht këto puset që do të hapen, si kurse tha dhe zonja kryetare, nuk do të shërbejnë vetëm shkollave dhe qendrave shëndetësore, por edhe banorve të zonës aty ku do të jenë puset. Nga kjo marrëveshje do të përfitojnë banorët në njësinë administrative Rrethina, Gurizi, Ana Malit, Velipoj, Dajç, Postriv dhe Bërdit.